Përshëndetje të nderuar shikues. Ju uroj mirëseardhje në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Furnizimi me ujë të pishëm në atë mas për të përmbushur të gjitha nevoja ditore përmbetet një ëndër nësirtar për banorët e zonës së Kalivaçit në bashkinë me Maliaj. Asnjë investim nuk është kryer për përmirësimin e rrjetit ujësjellësit, edhe pse kjo situatë është e njëjtë prej vitesh. Po shkon drejt përfundimit punimet për ujësjellësin e ri të Libohovës. Drejtues të kësaj ndërmarrje shprehen se aktualisht puna është përqendruar në ndërtimin e depove dhe sistemimin e rrjetit të jashtëm. Punimet për këtë vepër infrastrukturore që kapin vlerën 3 miliardë lek, financimi i qeverisë shqiptare pritet të përfundojnë në muajin tetor. Marja rregull të ilaçeve, pirja e ujit janë ato që rekomandon mjekja kardiologe Jona Leka për të gjithë pacientët që vuajnë nga sëmundje të zemrës. Se gjatë kësaj periudhe të nxehtë në Gjirokastër është shënuar rritje rasteve me infarkt të miokardit. Zyra e ndihmës juridike Falas që operon në Gjirokastër prej një viti e gjysmë ka njohur fluksin më të lartë gjatë këtij 6 mujori të 2022-shit. Gjatë kësaj periudhe kjo zyrë ka trajtuar 350 çështje, cu numrin më të lartë e mbajnë ato të njohjes së pensionit dhe divorcit. Ju njohim tani më gjerësisht. Furnizimi me ujë të pishëm në atë mas për të përmbushur të gjitha nevojat ditore, po mbetet një ëndër në sirtar për banorët e zonës së Kalivaçit në bashkin me Maliaj. Asnjë investim nuk është kryer për përmirësimin e rrjetit ujësjellësit, edhe pse kjo situatë është e njëjtë prej vitesh. Kalivaçi, fshati i njësisë administrative krahas në bashkinë me Maliaj, prej vite zhvuan mungesën e ujit të pishëm. Me vetëm një orë në ditë furnizim, banorët nuk arrinë të përmbushin nevojat e tyre ditore. Ata janë të detyruar të marrin ujë nga puset, i cili nuk dihet nëse është në parametrat e duhur për të përdorur apo jo. Ujit është me pakic. Është ujë pishëm, është i nevojshëm këto ditë beharit, duhet me patjetër të ketë ujë me bollëk, për të përmbledhur problemet edhe nevojat familjare, si që janë kofshta se ne jemi fshat. Tani të vesh në të marrësh prodhimet në pazar, kur je në fshat, është pa kuptim. Duhet me patjetër që të miren masa, këtë ujë me bollëk, oraret janë në mëngjes. Herë vjen, herë me shkëputje, herë me problemet me pompat, herë me korrentin. Kjo izaj ka shumë. Tani të përmbledhësh vitet, kështu ka ajtur. Kështu ka funksionuar. Nuk plëcojnë të e, kur do thot që s'plëcojnë të ujë, fshati me ujë. Ja, dje, pa në kueshin disa këte, s'ka ujë të amem. E keni me orar apo si? Po me orar, qërë në mjesë, në një orë, në mjesë, po me ca vende vete, me ca vende dhe nuk vete, ka probleme. Ca fshata e kemi pa ujë, ande, do thot që jemi pa ujë. Janë tre fshata, janë pa ujë. Dhe si veproni, ku e siguroni? Si? Po na që i kam bërë sa puse, me ato helmuare me puset. Janë rezikuar edhe njerës tu me puset. Ca kanë ujtë, ca s'kanë ujtë, me probleme, me gomarë, vejnë ande. Me gomarë, po shkojnë për majnë ujtë, ande, edhe po zire se s'kanë në rrugë, da mëmë, se u prishnë këto gjerë dhe tokat, na problemi tokave. Ne zakonisht edhe blejmë ujtë, kur s'ka ta katë, e uanë, po për ndryshkën, kur vjenë atyre, sa gjerës. Uj. Shqetësimet janë sepse gjithë zonat këte ja do më thonë na jugu, sidomos fshati Kalivaç, që përmbledh shumë fshatra në emrin Kalivaç, kena shumë probleme uj. Jugu është bëllë gjithë i rrje që të marim masat. Se fshati Kalivaç është një vëndi shumë i bukur edhe tash një jetë gjithë andej, edhe pse jo të namungoj dhe kjo gjë, namungoj ujnë. Si ju vjen ujnë, si furnizoheni? Ujtë vjen për ditë, po shumë pak. Pak ujë, jemi shumë të rregullt me ujtë, me dritat, me të gjitha, po ne kena nevojë për ujë më shumë. I kisha bërë thirrje që të marrim masat akoma më mirë për fshatin tonë. Të paktën kjo është situata në fshatin Kalivaç Qendër, ndërsa në dy fshatra Fqinj, Leshnjë e Përparim gjendja është më rëndë, pasi në rubinetat e tyre nuk shkon asnjë pikë ujë. Po shkojnë drejt përfundimit punimet për ujësjellësin e ri të Libohovës. Drejtues të kësaj ndërmarrje shprehen se aktualisht puna është përqendruar në ndërtimin e depove dhe sistemimin e rrjetit të jashtëm. Punimet për këtë vepër infrastrukturore që kapin vlerën 3 miliard lek, financimi i qeverisë shqiptare pritet të përfundojnë në muajin tetor.
Vijojnë punimet për ujësjellsin e ri të Libohovës, të cilat kanë arritur në masën 80%. Kreu i ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve në këtë bashki, Aldi Sinani, është prehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra se është tyr dhe kontrata e përfundimit të këtij investimi për në tetor të këtij viti. Aktualisht po punohet për përfundimin e rrjetit të jashtëm, përfshirë të gjitha depot që janë pjesë e këtij ujësjellsi. Nuk ka mbaruar akoma investimi i cili që do bëhen, do kishte përfunduar në mars të vitit 2022 dhe e kanë bërë një shtyrje të kontratës dhe përfundimi do jetë në tetor të 2022-shit. Mjësjesin e ri kanë baruar 80% e punimeve, tani janë duke përfunduar rjeti i jashtëm që përfshin të gjitha depot, ku janë dhe dy depot kryesore pa përfunduar, dhe vendosja e masave për çdo abonent në çdo shtëpi. Sinani është ndalur ndërkaq dhe për situatën e furnizimit me ujë të pishëm në fshatin Bulo, ku ka pohuar se po punohet për lidhjet e ujit në çdo banesë të kësaj zone rurale. Për Bulon është i përfshirë te projekti që është për qytetin e Libohovës, është ka përfunduar depo dhe rjeti i brendshëm, thjesht tani janë për të vendosur macat dhe për të lidhur linja e re, pasi vërtet ka qenë një nga fshatat më problematik që kemi patur në bashki. Rjeti i ujësjellësit në Libov është investimi qeverisë shqiptare i cili kap shifrën e 3 miliard lekve. Marja e rregullt e ilaçeve dhe pirja e ujit janë ato që rekomandon mjekja kardiologe Jona Leka për të gjithë pacientët që vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Gjatë kësaj periudhe të nxehtë në Gjirokastër është shënuar rritje rasteve me infarkt miokardit. Kjo periudhë e nxehtë vitit ka shtuar rastet e infarktit të miokardit e popullata gjirokastrite. Pothuajse çdo ditë janë paraqitur pranë Spitalit Rajonal Omer Ishani persona që kanë pësuar sulm në zemër, mes të cilëve janë shënuar edhe humbje jete. Mjekja kardiologe Jona Leka thotë se faktorët ndikues në këto problematika madhore kardiake janë jo vetëm temperaturat e larta, por edhe mospirja korrekte e ilaçeve, si dhe mungesa e hidratimit me ujë. Rastet kanë qënë kresisht me goditje në zemër, me sulmin në zemër. Mund ketë disa faktor që të këndikuar në shtimin e këti numrit e rasteve me infarkt, mund tjetë vapa, temperaturat janë shumë të larta, ajo që fërndodhësht që të sëmurët me problematika kronike, të njohur apo jo me problematikat zemrës në fakt, shpesher nuk kujdese në mënyrën e përshtatshme, dhe duat të them, nuk... përdorin sasit e dura të ujit, fillojnë, tolerojnë me medikamentet dhe në ndikimin e temperaturave të larta, pra motit të nxehtë, ajo çfarë ndodh është një komplikim, një komplikacion, një ndërlikim i gjendjes së tyre të përgjithshme dhe paraqiten dhe rrisin, pra praktikisht rritet, është rritur numri i rasteve me këtë lloj problematike. Ndër të tjera, të shpesht kanë që pacientët të cilët kanë ardhur me çrregullime të tensionit, si me vlera shumë të larta, nga mospirja e medikamenteve, pasi ekziston një lloj teorie ndër të sëmurët kronik që në behar, në ver, medikamentet duhen përdorur në doza më të ulta, por jo gjithmonë do të kështu, pasi të sëmurët caktuar kanë nevojë madje për doza më të larta pavarësisht vapës, pavarësisht se nxehti i ambientit ndikon në rënjën e vlerave tensionit, ka njerëz të cilët kanë nevojë për doza më të larta, kështu që do doja që të smurët kardiak të ishin të kujdesshëm, të mos ndërprisnin terapin apo të ndryshonin dozat pa këshillimin me mjekun. Dhe nëse dikush paraqet shtrëngim në krahëror, dhimbje në krahëror, ndjesinë e prerjes së këmbëve, kur del qoftë edhe në temperatura të nxehta pasi ekspozohet në këto temperatura, lutemi të paraqitet tek mjeku kardiolog. Për të kuptuar nëse pas këtyre shqetësimeve qëndron një problematikë madhore apo jo. Një element shumë i rëndësishëm në momentin e verës, sidomos në këtë fazë të vitit, në kor i gusht, është edhe pjesa e hidratimit të mirë. Pra, njerëzit gjatë ditës duhet përdorin sasi të bollshme të ujit. Përdorimi ujit në sasi të pakta, qon automatikisht jo vetëm në çrregullim të rrahjeve, në çrregullim të tensionit, por rrit edhe riskun përpasoj të këtyre ndryshimeve që ndodhin në trup për goditje në zemër.
Zyra e ndihmës juridike Falas që operon në Gjirokastër prej një viti e gjysëm ka njohur fluksin më të lartë gjatë këtij 6 mujorit 2022-shit. Gjatë kësaj periudhe, kjo zyrë ka trajtuar 350 çështje, ku numrin më të lartë e mbajnë ato të njohjes pensionit dhe divorcit. Gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2022, Zyra e drejtorisë ndihmës juridike Falas në Gjirokastër ka trajtuar 350 raste, ku çështjet më të shumë të renditen si njohja e viteve të pensionit, zgjidhja e divorceve, si dhe asistime të ndryshme, mendim, avokati dhe psikologu. Juristja pran kësaj drejtorie Claudia Veizi është shprehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra se interesi nga ana e qytetarëve për trajtimin e problematikave, si dhe për asistim ligjor, është i lartë. Qendra e shërbimit të ndihmës juridike parësore Gjirokastër për 6 mujorin e parë të vitit 2022 ka trajtuar 350 raste. Raste të natyrës civile dhe administrative më së shumti, si për shembull kërkesat për pension pleqërie, njohja atyre që nga dita lindjes së të drejtës, njohja e pensioneve të panjohura nga ana e sigurimeve shoqërore, duke qenë se kanë mungesa në dokumentacion apo pasaktësi të mundshme të regjistrit të kërkesave të punonjësve. Gjithashtu kemi trajtuar kërkesa dhe çështje të ndryshme të natyrave të ndryshme, si për shembull njohjen e të drejtës së pronësisë, regjistrimin e pasurive të paluajtshme në regjistrat kadastral e të tjera me radhë. Kemi pasur interes të lartë të qytetarëve, të cilët janë drejtuar pranë qendrës tonë, gjithashtu në bashkëpunim me drejtorinë e ndihmës juridike Falas, e cila operon gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, për afrimin e qytetarëve për të përfituar shërbime ligjore. Shërbimet ligjore variojnë nga çështjet nga më të lehta dhe më të vështira. Mjafton që qytetarët të drejtohen pranë qendrës tonë, qoftë edhe për një informacion të thjeshtë, për të marrë një këshillim ligjor apo për të zgjidhur problemin e tyre në mënyrë të shpejtë dhe me profesionalizëm. Drejtoria ndihmës juridike Falas, si dhe Ministria Drejtësisë, përveç se ofrojnë avokat Falas të garantuar nga shteti, nga ligji për ndihmën juridike, ofrojnë edhe përjashtim nga tarifa dhe shpenzimet gjyqësore, të tilla si tarifa për ekspert, për shembull për psikologun, topograf, geodet e të tjera, të cila mbulohen nga buxheti i shtetit dhe anëtarësisht falas për individet të cilët nuk kanë mundësi ekonomike. Tolerancë zero për të gjithë piromanët. Ky ka qenë apeli i drejtuesve të repartit zjarfikës në Gjirokastër. Nisur edhe nga situata e zjarreve në Dropull, ky shërbim i bën apel blegtorëve të tregohen të kujdesshëm në këtë ditë me temperatura të larta. Shërbimi zjarfikës në Gjirokastër në kuadër të sezonit veror ka marrë masat parandaluese për lokalizimin e zjarreve në kohë. Kreu i këtij institucioni, Pëllum Shalari, thotë se deri tani zjarret e konstatuara janë vënë në kontroll, ndërsa ju bën apel qytetarëve të mos vendosin zjarre qëllimisht, pasi do të përballen me drejtësinë. Po, ne tani kemi hirur në stinën e gatishmërisë, pasi kjo stinë është stina që paraqes rrezikshmërinë më të lartë dhe rrezik të shtuar për zjarrin në pyje kullota. Jo se në kemi hequr vëmendjen, kemi përqendruar vetëm vëmendjen tek zjarrin në pyje kullota, por njëkohësisht kemi vëmendjen edhe për zjarret në banesa, sepse duke parë dhe duke ju jemi informuar her pas edhe nga intervistat që kemi dhënë, në për banesa përdoren shumë bombla dhe gazi dhe gjë për të cilën mund të kenë shpërthime dhe paraqesë në rrezikshmëri, rrezikshmëri zjarri. Aktualisht, drejtoria e shërbimit zjarfikës, me një urdhër të veçantë nga drejtoria e përgjithshme e zjarfikës, njëkohësisht edhe me urdhër të gatishmërisë së kryetarit të bashkisë, kemi kaluar në një gatishmëri të përforcuar me qëllim për të bërë ballë çdo zjarri që mund të ndodhë në territorin e bashkisë. Kjo vjen si rezultat, rritja e këtyre masave vjen si rezultat edhe duke marrë përvojën e keqe të vitit kaluar që zjarret morën për masat më dhe dolën jashtë kontrollit. Për sa i përket situatës, ne kemi më tepër kemi punuar me parandalimin, gjë për të cilën her pas here kemi bërë thirrje nëpër media, nëpër rrjetet sociale, ku gjë i rastin të falënderoj juve, njëkohësisht të gjithë rrjetet sociale, portalet që operojnë në qarkun e Gjirokastrës, ku bëjnë sensibilizimin e her pas hershëm të situatës dhe masave të gatishmërisë për stinën e vetë. Tuneli i luftës së ftohtë është një tjetër atraksion turistik për vizitorët që vizitojnë qytetin e Gjirokastrës.
Ciceronët e muzeut shprehen se vizitorët, kryesisht ata të huaj, i tërheq historia e ish vend strehimit të ndërtuar gjatë periudhës luftës së ftohtë. Gjetë kësaj periudhe, tuneli luftës së ftohtë në Gjirokastër është një prej pikave të preferuara për të vizituar nga turistët, ku interesin më të lartë e shfaqin vizitorët e huaj. Besjan Dida, ciceron në tunelin e luftës së ftohtë, thotë se krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, numri i vizitorëve është më i lartë. Kësaj periudhe, sidomos muaj korik, gusht, por edhe qershor, vizitueshmëria ka qenë, po thë, në ngriti. Muzeja në luftës ftohtë, kryesisht ka pas të shohim një rritje të numrit të turistëve spanjol, gjithashtu holandez, gjerman që kanë qenë më të shumë në, jo vetëm në vizitën e muzeut në luftës ftohtë, por edhe në qytetin e Gjirokastrës. Tani krahasimisht me vitin e kaluar, ka një rritje të numrit të turistëve që ka vizituar si qytetin, por edhe muzeun. Që nga fillimi i vitit që nga muaj janar do të jenë rreth 1300 vizitor në muzeun e tunelit luftës së ftohtë. Kryesisht vizitor të huaj, rreth 98% nga vizitor të huaj ata shprehin interes më të lartë në vizitën e muzeut, duke edhe më interesante dhe më impresionante, por edhe turist shqiptar, shqiptar në Kosovë, shqiptar në Shqipëri, shqiptar në diasporës. That's my first time. I just arrived like 2 hours ago. Është hera ime e parë që vinë në Gjirokastër, kam lexuar për të nga librat nga interneti dhe kisha vendosur që ta vizitoja, më në fund e realizova. Deri tani çdo gjë që kam parë këtu më ka pëlqyer shumë. Qyteti duket shumë i bukur. Është impresionuese për mua të shikoj këtë qytet të vjetër, me muzet, me kalan, me shtëpitë karakteristike. Tuneli është interesant pasi ka një histori më vete. Jam shumë kurioze që të mësoj për historinë e tij. For 3 weeks, so I wanted to see a little bit of the surrounding and I like Gjirokastër. Kam 2 ditë që kam ardhur në Gjirokastër, edhe kam vizituar kalan, disa shtëpi karakteristike, shtëpinë Zekate, ndërsa sot kam vendosur të vizitoj muzeun e luftës së ftohtë. Është një atraksion turistik që të ngjall kuriozitet pasi të kthen vite mbrapa. Kur dëgjova historinë e tij nga ciceronët, u impresionova edhe më tepër. Gjirokastra është një qytet shumë i bukur, njerëzit gjithashtu ishin shumë të mirë. Very easy to take Nga fillimi i këtij viti e deri në fund të muajit korrik, territori i bashkisë Gjirokastër është vizituar nga rreth 60,000 turist vendas dhe të huaj. Dhe këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tan për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi bashkë, miru takofshëm.